Mim Rama, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Glan Kosova, shohim titujt kryesor. Një person ka mbetur i vdekur nga një incident i rënd që ndodhe me zite në sotme në fshatin Novosel të Pejës. I dyshuar i përvrasin është në arrati dhe në kërkim nga policia. Një 13-vjeçar është gjetur i vdekur në fush Kosovë në dhomën e gjumit nga baba i ti. Policia ka nisur hetime duke e cilësuar si vdekje dyshimt, dërsa trupi i pajet është dërguar për obduksion. Kryetari Lidhjes së Pensionistëve të Kosovës, Shaban Kajtazi, ka përlajmëruar greva e protesta pas vendimit të qeverisë Kurti për shtesat. Interpelancë parlamentare ndërkaq për këtë vendim ka kërkuar AK-ja. Shqipëria po e kalon qetë ditën e heshtjes zgjedhore, materialet e nevojshme për ditën e nesërme të zgjedhjeve, tashmë janë shpërndarë në 12 qarqe, derisa në mbrëmje pritet kompletohet çdo vend votim. Akil Gjakova është radhitur në top 10-shën e gjudistëve më të mirë në botë, kampioni evropian, është shpallur i shtati më i mirë në botë për kategorinë 973 kg. Marakli, a e dini ku munde me i gjetë krejt llojet e produkteve me Nivan? Bau Market, për Marakli të vërtet. Bau Shambull. Një mosmarrveshje lidhur me një pronë çoi deri në vrasje. Këto janë dyshimet e para për rastin që ndodhi pas ditën e sotme në Novosel të Pejës. Zëdhënësi i policisë në këtë rajon, Fadil Gashi, tha për Klan Kosovën se i dyshuari është në arrati dhe forcat e rendit janë në kërkim të tij e po ashtu duke e hetuar rastin. E në fush Kosovë ende nuk po dihen shkaqet e vdekjes një fëmiu 13 vjeçar që ndroi jetë në shtrat. Familja Puçolli që ka hapur të pamën po dyshon se dikush mund t'i ketë dhënë ndonjë substancë gjatë kohës kur i mituri dilte në rrugë për të kërkuar lëmosh. Të pamë të hapën për kryeshën osh. Familja Puçolli nga fush Kosova beti pa djalin e tyre 13 vjeçar, të cilin në orët e para të sëpremtës, i ati e gjeti pa shenja jetë në shtratë. Me në gjesë për jurës në gjoshe, të dikëm. Orës në gjoshe, gjoli mos asë li viske. Me familjen vetë kanë qëndë nëmë, kitë për bashkë kanë hejtë, po në gjumë e kanë ndru jetë. Për vdekjen e papritur të djaloshit që nga komuniteti një e cjale armi, familjarët kanë dyshimet e tyre. Dërsa, thanë se nuk kanë vrejtë ndonjë shenjë që ka mundë të shqetësoj në të. Me shëndet të komirë, po që dhe këtë djoli që të rrugve, me lypë që senë, në po me ndojnë nda së na familjarë që po dishujmë pak që nëse ka njëpë me kush në i hajë ose në i pije. Rastin, policia Kosovës e ka cilësuar si vdekje dyshimt. Zëdhënësja për rajonën e Prishtinës, Flora Ahmeti, i tha Klanit për mes telefonit, se tashmë ka filluar edhe hetime. Me rastin, po merët edhe Prokuroria Themelore në Prishtinë. Rasti po hetohet si vdekje e dyshimt, tani pritet që bashkë me raportin e autopsis të zbulohon edhe shkaqet e vdekjes. E jeta që i riu e bënte këtu në lagjën 29, nuk ishte më e mira e mundshme. Nashta unë me thonë shumë let për to kun edhe ju mirë, se mi se bo barë vetë pa punë, se kënina nonave të i la, gjyshtë të vogël, a i dirkin në për rrugë, për me poslë mësh, me afru tjerë me mongër. Anis se familja të ndjerit gjatë shtunës ishte përgaditur për ceremoninë e varrimit. Trupi i viktimës nuk u sol nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, pasi me vendim të prokurorit është dërguar në obduksion. Jetën në Kosovë kanë humbur edhe 7 persona që nuk arritën të mbijetojnë koronavirusit. Kështu bëhet e ditur në raportin 24 orësh të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Sipas po të njëjtit raport, janë shënuar edhe 335 raste të reja pozitive, ndërkaq betejën me smundjen e kanë fituar 484 persona. Kjo krahas 3252 mostrave të marra. Aktualisht në Kosovë numri rasteve aktive me COVID-19 është 10.878. Si shkak i pandemisë, qeverit janë obliguar që të krijojnë pako mendima për kategoritë e caktuara shoqërore, por një vendim i fundit i ekzekutivit u thequr nga Albin Kurti
ka acëruar pensionistët kosovar. Me këtë rast, lidhja e pensionistëve të Kosovës ka kërkuar takim urgent me kryeministrin Albin Kurtin dhe ministrin e financave dhe transfereve Ekuran Muratin pas vendimit të qeverisë për mërmos vazhdimin e dhënjes së shtesave për këtë kategori. Në të kundërtën, pensionistët do dalin në protesta duke mos përjashtuar as grevat. Si pas kreu të kësaj lidhje Shaban Kajtazit, vendimi ekzekutivit ka qeni papritur për faktin se në Kosovë janë 180.000 pensionist, prej tyre 140.000 bazik që marrin pensionin social. Ai si pas ti ka ndikuar shumë të kjo kategori e qytetarve, të cilet janë zhgënjuer marë parasysh gjendjen e tyre të vështirë materiale. Kajtazi shtoj se derisa nuk miratohet ligji për sigurime pensionale invalidore, çështja e pensionistëve do të mbetet pezull dhe e pasgjidhur. E pikrisht për ulje të shtesave, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka ftuar në interpelancë në Kuvendin e Kosovës, Ministrin e Financave Ekuran Muratin për dhënë llogari. Ky vendim sipas shefit të grupit parlamentar të këtij subjekti politik Besnik Tahirit, vetë që zhgënjues për pensionistët, është edhe jo njerëzore dhe mashtrim pasi Kurti mori vota me premtime për rritjet pensioneve dhe i ulje ato që në ditët e para të qeverisjes së tij. Ndaj zbritjes shtesave për pensionistët, por edhe mjekët, ka reaguar Abelard Tahiri PDK-s duke cilësuar këtë vendim si të papranueshëm. Ndërkaq kritikat për qeverinë u thequr nga Albin Kurti, shefi grupit parlamentar të nuk i ndali me kaq. Sipas tij, qeveria Kurti vetëm është duke improvizuar, duke mos bërë asgjë konkrete, ndërkaq e ka quajtur si fillim më i dobët i mundshëm i një qeverie. Një nga pika që qeveria kritikohet është edhe situata me furnizimin e vaksinave anti-Covid. E në fakt, kontingenti i parë prej 24.000 sosh është gati në përfundim, ndërsa të tjerat ende nuk kanë arritur. Vaksinat u harxhuan. Kësaj qendra më e madhe për vaksinim në Kosovë, dyert i mbylli të premtë mbrëmë. Pas 25 ditve maratonike prej kur vendi nisi zyrtarish fushatën e imunizimit, 22.104 dozat e kontingentit të parë prej 24.000 sosh u shpenzuan. Dikon rreth 6.000 kanë qenë profesionistë në zonën e nivel vendi që tashmë kanë marrë vaksinën e AstraZeneca-s, përderisa mbi 16.000 tjetër kategorizohen pastaj mbi moshën 85, mbi 80 dhe çmuarit kur nisi kanë qenë me moshën mbi 75 vjeçare. Vetëm në sallën njëtëtore janë imunizuar 3.000 mantelbardh e po aq qytetar. Megjithatë, në për disa komuna, numërojnë ende dozat të pa administruara. Në dispozicioni kemi vetëm edhe 247 vaksinat, të cilët do t'i japim grup moshave prej 75 deri në 79 në bazë të programit dhe planet që ne e kemi. Ky fundi tregon se për të pasur imunizim në masë, duhet të vaksinohen 50.000 banorë të këtoshëm. E në Gjakov nga 1.720 doza u dhamë pëthuaj se të gjitha. Kërkesat kanë qenë më të mëdha. Në moshën 75 vjeqara kanë qenë shumë. Që sot kanë qenë shumë, mirë po ashtu është parapane mbi moshën 75 vjeqara. UNICEF para disa jave ka treguar se dhe 76.000 vaksina AstraZeneca do të arrinë deri në muajin maj nga mekanizmi COVAX dhe mbi 100.000 të tjera Pfizer. Edhe nga Bashkimi Evropian pritet të vinë 95.000 doza brenda muajve maj dhe gosht. E qytetarët kosovar nuk kanë munges vetëm të vaksinës anti-Covid, në fakt qendrat e mjekësive familjare, por edhe në përbërnatore, ka munges edhe të insulinës. A kini dhe o mirë? Ma jep kartelën të asha joljeve, mirë nuk kam trupër. Këtë përgjigje, ka ko që e merë Idris Zhino Potoko, këtu në barnatorën e qendrës kryesore të mjekësis familjare në krye qytetë. Ndaj detyrohet që këtë lloj të insulinës me veprim të zgjatur ta blej vet, anëse është në listën e barnave esenciale. Pa kushton që kushton pensioner për pensionera. Shka. Duhet ato milion duhet mangu e me blej ato se pa ton nuk bën. Përveç insulinës Levemir, mungon edhe lloji tjetër i njohur me emrin Novorapid dhe disa tableta. I kam insulin me veprim të shpejt, është 1800 copë, ndërsa insulin me veprim të zgjatur është 800 copë. Muajin e fundit nuk jemi furnizuar me tabletat me të fermentet 150. Me
kso mungesa po ballafaqohet edhe suhareka, që ka 128 insulin varës me këtë lloj insulinash, 18 nga të cilët fëmijë. Po nuk ka një zëvendësim për Levemir edhe për Novorapid që mund pacientat me u shërby derisa të vijnë. Mirë po, drejtoria e shëndësisë në këtë komun planifikon që një pjesë të bugjetit për Barna të ndaj për furizim me insulin. E kem para pa dhe një pjesë për me i ble insulina, që më dalë pak a shumë ndim qytetarëve të komunës tonë që janë insulin vartës, po kjo nuk do të që na kemi me zgjidhë problemin për gjithë. E si pas Ministrisë së Shëndësisë, shkurtimet bugjetore kanë sjellë këtë situatë pothuajse në të gjitha komunat, derisa bëjmë dije se janë në proces të tenderimit për sigurimin e këtyre insulinave dhe pasti furnizimi do të jetë më stabil. E veç insulinës, në Kosovë ka mungesë dhe të vendeve të punës, megjithatë dhjetra të tilla mund të ofrohen nëse një projekt në fshatin Kik të komunës Kamenicës do të realizohet. Ndjekim bashkë kronikën për të kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Këto pamje piktoreske do të mund të shijojnë turistët që do të vinë këtu në Kik të Kamenicës. Ata pritet të sjellë një projekt madhor në vlerë të 6 milion eurove e që do të realizohet në 200 hektar tokë në pjesën më të lartë të këtij fshati. Investitori është Kika Hills, derisa komuna është ajo që do t'a japë tokën në shfrytëzim. Ky lloj projekti Kika Health mund jetë motori i një zhvillimi jo vetë ekonomik, por edhe turistik që mund të vendosë komunën e Kamenicës në një hart të turizmit. Projekti përfshin hotel, restorant, hapësira rekreative, kopsh zoologjik, shtigje porrjesje e biciklist. E i njëjti edhe pritet të punsoj goxha njerëz. Duhet të jenë së poku 7 vjetë, punësuar nga këtë projekt, drejt për drejt me këtë projekt, ku gjithashtu edhe marrëveshja është që 30% e tyre duhet me qenë gra. Kjo ide po u pëlqen banorëve të këto shumë. Pa përcien kemë shumë të, e shumë mirë si u ardhë këtë projekt, shumë i mirë. Ka mjaft pozitat mira me investu njerëz, dhe më thonë me investu edhe qeveria dhe shteti. Kikasit thonë se investimit e tila mund të ndarjen edhe shpërnguljen, pasi kjo zonë tashmë kam betur me shumë pak banor. Pasi fillon njerëzit me punu, me mendje që edhe nuk je kanë më piktuit. Investimit turistik që javën e ardhshme do të votohet në kuvendin komunal, po cilësohet si më i madhi në këtë anë që nga pas lufta. Flasim tani për qendrën e trajnimeve të Korporatës Energjetike të Kosovës, atje ku nuk u ndal puna për asnjë moment. Kjo e fundit po mëson punonjësit, por edhe klientët e jashtëm se si të operohet me vinç në urë. Po trajnohen se si të operojnë me vinç urë. Këso dhe mësime tjera punëtorët e Korporatës Energjetike të Kosovës ndjekin vazhdimisht. Madje ato këtu në qendrën e trajnimit, sikurse edhe puna me kapacitete të plota, ka vazhduar edhe në kohën e pandemisë. Si komunikohet në njërë standarde gjatë operimit, edhe në fund e kanë një test ku kandidati, nëse kalan testin, atëherë pajiset me një certifikate cila e vërteton ati që është në gjendje me komuniku, me operu, me vendqurë. Drejtori qendrës Safet Imeri thot se certifikatat njihen ndërkombëtarisht për punëtorët e Kikut dhe klientët e jashtëm. Operim makina trona, saldim, operim e vjenqur edhe në lëmine teknologjisë elektrike dhe mekanike. Nga stafi thonë se trajnimet u ndihmojnë në kryerjen e punve. Sigurim për vetë dhe për tjerë që jemi për rreth aty, po edhe një ori të reja, na si mësojmi si punëtorë aty. Qendra trajnimit në Kek funksionon që nga viti 2005. Do të shkojmë tani në Shqipëri, e cila është në heshtje një ditë para ditës së zgjedhjeve. Do të lidhemi me kolegun ton gazetar Drind Demirin, i cili ndodhet në ambientet e Komisionit Qendror Zgjedhor atje. Për shëndetje, Drind, mund të na thuash nëse janë bërë të gjitha përgatitjet për ditën e nesërme? Shumë punë ka pasur sot në zyret e Komisionit Qendror Zgjedhor këtu në Shqipëri. E djela 25 prillit është dita ku shqiptarët do të drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur kryeministrin e ardhshëm të Republikës. Unë pranë vetës kam edhe komisionerin shtetëror të zgjedhjeve Ilirian
zotrin Iliriani, cili do të na tregoj se cilat përgatitje janë bërë për nesër dhe sa do të hapen gjitha qendrat e votimit me kod në gjithë Shqipërinë. I nderuar, faleminderit shumë për kohën tuaj. A mund të na tregoni se a janë bërë përgatitje të duhura për nesër dhe është gjithçka gati? Po, mund të them me siguri që nga pikpamja organizative, teknike dhe ajo regulatore, masat janë marrë të gjitha që nesër procesi zgjedhor të zhvillohet i qetë, pa asnjë lloj problemi, të çdo lloj karakteri. Dhe shpresojmë dhe kam besim që zgjedhjet e nesërme do të jenë zgjedhje të mira dhe të krahasueshme me zgjedhjet e Kosovës. Kësaj radhe kemi edhe votimin i cili do të bëhet elektronik. A është bërë gati gjithçka për këtë gjë nesër? Votimi elektronik do të zhvillohet vetëm në një zonë të Tiranës, në zonën që i përket njësisë bashkiake numër 10. Është projekt pilot, është një projekt i cili përfshin 32 qendra votimi apo vend votimi. Dhe në rang kombëtar do të zhvillohet vetëm projekti, do të bëhet vetëm identifikimi elektronik i votuesve. Sa e përket autoriteteve të sigurisë, a keni pasur koordinime ta në mënyrë që nesër të jetë gjithçka e sigurt sa i përket materialit zgjedhor? Në mënyrë të vazhdueshme, periodike, thjesht çdo orë jemi në kontakt me institucionet e sigurisë publike, kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me këto institucione. Deri në momentin që ne flasim, nuk kemi evidentuar ndonjë incident të rënd, të themi, i cili mund të kompromentonte procesin zgjedhor. Dhe mendoj që kështu do të jetë edhe ditën e nesërme. Pra janë 5199 qendrat votimit. A është përndarë gjithë materiali sensitiv dhe jo sensitiv në këto qendra qyrsonte? Në pjesën më të madhe, ky material zgjedhor është i shpërndarë, përfshi flet votimi, materiale kancelarike, pjesa tjetër që lidhet me edukimin e zgjedhësve, janë shpërndarë, në thuaj se pjesën më të madhe të qendrave të votimit. Ka akoma qendra votimi të cilat për shkak të largësisë dhe vështirësisë së terrenit kanë implikuar një kohë më të madhe se në rastet e tjera për transportin e tyre. Zotëri Celibashi, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit edhe juve për këtë mundësi. Ishim me zotrin Ilirian Celibashi, i cili na tregoi se është gjithçka gati për nesër ku do të kemi votimin e për kryeministin e ardhshëm të Republikës së Shqipërisë, kurse ne gjatë ditës kemi raportuar edhe sa i përket heshtjes zgjedhore dhe po ashtu ditëve të kaluara edhe në lidhje me fushatën që kanë mbajtur partitë politike, kurse së bashku me ekipet tona do të jemi edhe nesër në terren këtu në Shqipëri. Jona? Faleminderit shumë Ndrim për gjitha këto ullësi që sollën në këtë edicion qendror të lajmeve. Ndërkohë, Klan Kosova ka edhe një ekip tjetër që është duke i përcjellur të gjitha zhvillimet atje një ditë para zgjedhjeve nacionale. Është gazetari tjetër Flamur Gajtani, i cili bashkë me mysafirin e tij do të analizojë procesin zgjedhor. Linja për ty Flamur. Faleminderit Jehona, ne lajmërohemi drejt për drejt nga sheshi Skënderbej këtu në qendër të Tiranës dhe kanë mbetur më pak se 12 orë pra nga fillimi i procesit të votimit për zgjedhjet parlamentare të vitit 2021 në Republikën e Shqipërisë dhe aktualisht por qysh nga mbrëmë në ora 24 pra gjithë Shqipëria është në heshtje zgjedhore dhe njëta do zgjas deri në nesër mbrëmje pas mbylljes së vend votimeve. Në ndërkohë që kjo heshtje pra ka pasuar një fushatë elektorale që ka zgjatur për rreth një muaj dhe që në javën e fundit ishte intensifikuar me gjuhën e liderëve të partive në mes vete, po edhe me akte vandale në disa raste cilat edhe i kemi sjell nga afër. Mirë po për të biseduar më shumë për atë se si ka shkuar kjo fushatë dhe çfarë pritet nga procesi nesër zgjedhor, ne tani do të bisedojmë me zotëri Krista Çkume, që është edhe ish-kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të vitit 97, por edhe njës i sistemit zgjedhor. Nderuar, fillimisht faleminderit për kohën. A mund na thoni se si keni parë fushatën e këtij viti në Shqipëri? Së pari ju falenderoj juve dhe Kran Kosovën që më krijoi mundësi të komunikoj me bashkëkombën si tanë në Kosovë, të komunikoj dhe të përcjell atyre opinionet e mia për atë se çfarë ka ndodhur dhe çfarë pritet të ndodhi në Shqipëri në këtë proces zgjedhor. Siç edhe ju e that, fushata zgjedhore, e cila nisi si një fushatë që premtonte se do të zhvillohej në terma normal, në fundin e saj nuk u mbyll si e tillë. Për mendimin tim, kjo ishte edhe pasojë e faktit se në fakt gjithçka që është bërë në
përgatitjen e këtij procesi zgjedhor është realizuar në sfondin e një situate ku tensionet politike kanë qenë të përhershme prezente. Kam parasysh këtu punën e nisur për mirë regullimin e kodit zgjedhor për pasqyrim në të rekomandimet të OSBO-dirit, e cila u nis gati 2 vjet përpara dhe që gjatë gjithë kohës së realizimit të saj është ndeshur me sjellje politike të cilat shumë gjë kanë bërë, por shumë pak në funksion të interesat të partive politike, por shumë pak në plotësim të objektivit për të cilin punoj, pra mirë regullimin e ligjit zgjedhor. Fakti që ky proces zgjedhor u mbi vendos dhe me një situatë tjetër, siç është situata e pandemisë, parathoshte ose të krijonte pritshmërinë se situata nuk do të ishte një situatë që do të përsillte pasaj tensione si ato të javës fundit, por me zhduket partitë politike tek ne nuk din të bëjnë dot ndryshe, nuk din të sillet dot ndryshe përveç se duke nxjerr deri në fund mbledhjet ndaj njëri tjetrit dhe duke mos kumtuar me zgjedhjen shqiptar në kërkim të votës prej tyre, duke ju paraqitur programet, duke ju paraqitur mënyrën se si ata premtojnë për ta mirë qeverisur nesër vendin, por duke treguar se çfarë nuk janë të zotë të bëjnë të tjerë dhe pse nuk ju duhet dhënë të tjerëve vota. Gjë që për mua bën që edhe kjo fushatë zgjedhore të vuaj, le ta quajmë në thonjza, nga fakti se ka përsjellur mesazhin negativ, i cili nuk është si i tillë në funksion të asaj për cilën duhet zhvilluar dhe për kë bëhen fushatat të tilla në prag të zgjedhjeve. Nga ana tjetër, qofse më lejoni, mund të them se neve sot jemi në kushtet kur do të zhvillojmë një proces zgjedhor nesër dhe deri në përfundimin e tij në zjerrjen e rezultatit, duke patur në dorë një legjislacion të rregulluar më mirë se ai i mbarshmi, që do të thotë se çfarë përfshin pikërisht kë ndryshimi i kodit zgjedhor dhe çka dallon prej sistemeve prej zgjedhjeve të kaluara. Atëherë neve kemi të rregulluara procedura të tilla në kodin zgjedhor të cilat e bëjnë pothuajse të pamundur interferimin negativ në proces, sidomos gjatë fazës së votimit, ose gjatë ditës së votimit dhe numërimit të votave. Ne kemi tashmë të rregulluar në procesin në kodin zgjedhor marrëdhëniet midis institucionet të ndryshme që lidhë zbatuse që kanë detyra në kuadër të zgjedhjeve dhe detyrave që ato duhet plotësojnë, duke patur sot të dorë një legjislacion i cili krijon kushte më shtrënguese, më tepër shtrënguese se sa i mbarshmi. Ne dhe kemi tashmë në legjislacion të fiksuar dhe jemi duke e realizuar përdorimin e teknologjisë së informacionit, si që është identifikimi biometriki i zgjedhjeve kur paraqiten në qendrën e votimit, vëzhgimin pa pushim, domethënë në kohë reale i punës së komisionit në qendrën e votimit me kamerë, e cila regjistron çdo gjë. Po ashtu kemi një projekt pilot në bazë të cilit do të vendoset nesër pasaj nëse do ta përdorim teknologjinë e votimit edhe për të votuar nëpërmjet një përdorimi të teknologjisë në cikël të mbryllur brenda qendrës së votimit dhe po ashtu kemi të mirë rregulluar një moment shumë të rëndësishëm me të cilin dikur është konsumuar shumë energji tek ne dhe nuk është arritur dot të realizohet ajo që quhet hapi kutin. Sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me ndryshimet që janë bërë në ligjin zgjedhor është i detyruar që pas përfundimit të procesit zgjedhor të kontrollojë, të rinumëroj votat deri në 20% të kutive të votimit të zgjedhur në mënyrë të rastit nga 5000 sa kuti votimi që do të kemi, që do të thotë që administratorët zgjedhor e kanë shumë të vështirë që të manipulojnë votat, sepse në të kundërtën, nëse identifikohet një shkelje e tillë, ata do të përpiqen përpara ligjit dhe ligji sot është shumë i ashpër për shkeljet e legjislacionit zgjedhor. Shkeljet e tilla nuk janë më vepra penale dhe vetëm, por janë korrupsion zgjedhor, konsiderohen si korrupsion zgjedhor. Dhe të klasifikuara së tilla, ato janë objekti shqyrtimit i spakut. Gjë që e bën që presioni i ligjit të jetë shumë i madh ndaj të gjithëve, që nga qytetari dhe deri tek administratori, inklud dhe partitë politike. Me gjitha të, e gjitha kjo është vetëm kushti nevojshëm për të zhvilluar zgjedhje në standarte, sepse shumë e rëndësishme është që kushdo që do të ketë kontribute dhe punë dhe detyra për të kryer në kuadrë të këtij procesi zgjedhor të zbatoj ligjin. Faleminderit shumë për kohën e nderuar. Gjithë të mirat. Ishim bashkë me zotin Krista Çkume këtu nga sheshi i Tiranës.
Faleminderit shumë fjamor për të lingë Tirana. Ndërkohë, derisa qytetarët e Shqipërisë nesër do u drejtohen kutive të votimit, ata të Kosovës i uruan ish presidentin Hashim Thaçin ditëlindjen e 53. Por pat edhe ta tillë që as nuk preferuan të flasin për ato që dikur ka u shërbyer edhe si kryeministër vendi. Në pamundësi për të qenë afër tij, kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, ka zgjedhur që me anë të një postimi në Facebook ta urojë në rastin e përvjetorit të linjës, ish presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi. Ky i fundit mbushi 53 vjet, por me ndryshe nga e kaluara, me që nuk mundet që këtë ditëlindje ta festojë krah familjes apo miqve. Qytetarët sërish ja din datën e lindjes, por ish përfaqësuesin politik të UÇK-s, që aktualisht gjendet në Hagë, kanë vetëm urime. Thaçi, i lindur me 24 prill 1968 në fshatin Buroj të Skënderajit, është presidenti 5 i Republikës së Kosovës, derisa dyherë ishte shef qeverie. Për punën e tij edhe vlerësohet. Ai sa ka mujt, ka bërë mjaft. Krahas ishte pare të vendit, qytetarët në kryeqytet nuk është se janë në DNI për datat e lindjeve të politikanëve tjerë nga Kosova. Përveç bashkë kështu sakt jo. Ish kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, pos gruas Lumnies, ka dhe djalin Endritin, ndërsa urime për ditëlindjen e tij bën edhe shumë bashkëpunëtor e politikan. Kundër Thaçit, por edhe ish krerëve tjerë të UÇK-s të cilët pombahen në Hagë, ishin paraqitur vullnetar për të dëshmuar, megjithatë 7 prej tyre u refuzuan. Sa po specialja lëshoj thirjen, u shfaqen edhe vullnetarët e parë për të dëshmuar kundër krerëve të UÇK-s në Hagë, edhe atë në cilësin e viktimave. Por 7 nga ta, 4 serb e 3 shqiptar, gjyqtari procedurës para prake i ka kthyer mbrapsht. Refuzimin Nikola Giu e bëri gjatë kohës sa po shqyrton të kërkesën e zyres për pjesmarje të viktimave për t'i bashkuar këta të fundit të dëshmojnë në grup kundër Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakub Krasniqit. Gjyqtari i procedurës paraprake konstaton se aplikuesit 6, 8, 9, 10, 11, 13 dhe 14, të cilët pretendojnë të jenë viktima, nuk kanë pësuar dëme gjatë periudhës kohore, gjeografis apo fushveprimit material që specifikohet në akt akuzën e konfirmuar. Refuzimi nuk është i përhershëm, por ajo që ka vjet në pa është mundësia që akt akuzës tashmë të konfirmuar të zgjerohet periudha kohore. Kjo nuk paragjykon asnjë vendim mbi të ardhmen dhe faktin se kërkesat mund pranohen, përfshirë dëmin që mund të kenë pasur si rezultati krimeve të përshkruara, pasi akt akuza konfirmuar mund të amendamentohet. Të grupuar, megjithatë, specialja ka dhënë leje të shfaqen 4 serb e 4 shqiptar të tjerë. 4 të parët pretendojnë të kenë pasur dëme psiqike, derisa 4 të fundit se u është rrëmbyer dikujt i ati e dikujt vëllai dhe janë vrarë brenda Kosovës. Këtyre nuk do t'u bashkohet edhe dëshmitari i identifikuar me numrin 5, i cili ka vdekur gjatë periudhës midis shkurtit dhe prillit. Zyra për pjesmarje të viktimave njofton se dëshmitari 0506 ka vdekur që nga publikimi raportit të parë dhe kjo duhet të hiqet nga regjistri. Në njoftimin e fundit të lëshuar nga gjykata speciale kërkohet me ngulm që sikur të grupuarve edhe të refuzuarve të umbrohet me çdo kusht identiteti dhe se të njëjtit mund të bëhen pjesë e seancave gjyqësore paraprake si këto në për të cilat 4-shja po kalon që nga nëntori 2020. Deri tani ish krerët e UÇK-s janë shfaqur në 5 seanca e fundit më 24 mars. Shkojmë tani në fshatin Begunc të Vitis, banorët e së cilës po ankohen se po bëjnë iftar pa e dëgjuar ezanin. Hoxha që do duhej ta bënte këtë, jep arsyet e mos thirrjes së tij në kohën e përfundimit të agjerimit. Thirrje si kjo e së shtunës në drek, banorët e Begunces së Vitis nuk do të dëgjojnë edhe në kohën e iftarit. Në këtë xhami të fshatit nuk thirret ezani për namazin e mbrëmjes që përkon me kohën e iftarit në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Por këtë mungesë të thirrjes që njëkohësisht tregon kohën kur njerëzit duhet të mbarojnë agjërimin, po ankohen banorët e kësaj zone. Normal që është rani me njoftu gjithë ata që agjërojnë. Dikush mendon se priesi fetari fshatit e ka një arsye pse mungon në xhami mbrëmjeve.
Nuk e thirë arsyeja që fshati i Beguncës, në gjithë natë gati, gjithë familje e thirën niftar. Hëgjën. Edhe nuk mundë, s'ka mundësi. Me gjitha të, kjo nuk pëj duket arsye e fort një banori tjetër që thotë se Hoxha e ka detyrim këtë gjë. Televizori unë ryshe, Hoxha unë ryshe. Hoxha ka obligim për me dalën edhe për me thirë që ata, për ketë katunën. Vet Hoxha në gjatë Aliu që të shtunën erdi për të falur namazin e drekës nuk pranoj të flasë para kamerës, me gjithë se mbra pasaje pranoj se nuk e thërret e zanin e iftarit. Aliu tha se një gjë e tillë nuk është e nevojshme pasi banorët mund të informohen për kohën e sakt përmes televizorit dhe se ai banon larg e i duhet të qëlloj në shtëpi për iftar. Klan Kosova për këtë kontaktoi edhe Bashkësinë Islame të Kosovës, ku thanë se thirrja e ezanit gjatë Ramazanit është e obligueshme edhe në kohë iftari. Për fund flasim për gjudistin Akil Gjakova, i cili është radhitur në top 10-shën e gjudistëve më të mirë në botë. Ai është shpallur si gjudisti 7 më i mirë në botë për kategorinë në 73 kg. Këtë lajme ka bërë ditur Federata Ndërkombëtare e Gjudos përmes postimit plot të listës së 10 gjudistëve më të mirë të botës për këtë kategori. Akil Gjakova u bë kampion më 17 prill në kampionatin evropian të gjudos. Në fund të këtij edicioni edhe njëherë dy nga titujt kryesor. Një person ka mbetur i vdekur nga një incident i rënd që ndodhi mesditën e sotme në fshatin Novosel të Pejës, i dyshuari për vrasjen është në arreti dhe në kërkim nga policia. Një 13 vjeçar është gjetur i vdekur në fushë Kosovë në dhomën e gjumit nga babai i tij, policia ka nisur hetimet duke cilësuar si vdekje dyshim derisa trupi i pajetë është dërguar për obduksion. Kaq kishim përgatitur për këtë edicion qendror të lajmeve këtu në Klan Kosova. Faleminderit që na ndoqët, ndërkohë vazhdoni qendroni edhe më tutje me programet tona. Pas pak tek ju vjen oksigjen. Natën e mirë.